Kosova prin në rajon për përdorim të kriptovalutave. Që i bjen që dikon penetrimi ose qasja në kriptovaluta është dikon rreth 25%, që i bjen rreth 25% e popullatës Kosovë që kanë qasje në internet, kanë pas qasje në kriptovaluta përmes Binance. Domethënë kanë bërë të paktën një transakcion në kombimorën e Binance. Kështu i nxjerrin statistika që është larg liden në Ballkan edhe është në top 5 në Evropë. Në top 3, përpara neve është vetë Ukraina, e dina që Ukraina përdorimin e madh ose masiv të kriptovalutave ka edhe për shkak luftës ku atje edhe transfere ndërkombëtare pastaj janë zhvilluar në kriptovaluta. Interesimin në kripto te na vjen shumë kohë më herët, prej vitit 2016, 15-16, kur atë kur edhe ka filluar majnimi ose mije e kriptovalutave ku shqiptarët, më thonë, janë në shtapit porve edhe në nivel global, cilë kanë fillu me majnimin e Ethereumit. Edhe njoftën për në fush, pasaj kjo ka vazhdu deri vitin 2022, kur edhe Ethereumi nuk ka mujt me u majnu mo. Kjo ka ndodhur edhe për shkak të kostos së lirit të energjisë që kena pas si vend në atë kohë, mirë po edhe për shkak të veriut që në atë kohë ka qenë parajsë e majnimit të kriptovaluta ose mirës kriptovaluta për shkak se energjia elektrike nuk është pagu fare, edhe konë shumë profitabile për njerëzit me majnu kriptovaluta. Do të thonë interesimi ka lind për shkak saj, tani kjo ka vazhduar dhe sot jemi në një nivel të kënaqshëm, mirë po pretendojna me Kosovën me bo një hub për Ballkan. Mos me qenë fokus veç në kriptovaluta, por qëllimi i konferencës është që na me u bo edhe ndërtues në teknologjinë e blockchainit, që njerëzit me fillu edhe me ndërtu aplikacionin blockchain, me përdor blockchainin, me pa blockchainin si diçka e të ardhmës, cilës nuk kena mujt me ju shmangë.